Nderuar zoti kryetar, siç e thamë edhe dje në konferencën e kryetarëve, ky kuvend nuk mund të jetë në një botë paralele nga bota e realitetit që po ndodh në Shqipëri. Ky kuvend nuk mund të jetë një fluck e mbyllur që nuk e kupton se çfarë kërkojnë qytetarët shqiptar, se kush është prioriteti i ditës dhe kush janë çështjet që duhet shqyrtoj ky kuvend për t'u përgjigjur qytetarëve në shesh dhe në gjithë Shqipërinë. Çështja e parë që duhet adresohet është paketa e integrimit. Është paketa e shfuqizimit të ligjeve që kanë dhuruar Shqipërinë tek klientët e pushtetit, që kanë dhuruar Shqipërinë tek oligarkët, që e kanë trajtuar Shqipërinë si një plaçk që kryeministri mund ta ndajë sipas terezisë së vet, që e kanë trajtuar zhvillimin me konceptin kur do Edi Rama, kë do Edi Rama, ku do Edi Rama, si do Edi Rama, dhe kjo nuk është Shqipëria as europiane që keni bërë fushatën dhe as Shqipëria që duan shqiptarët. Keni një projekt ligj të datës 14 maj për shfuqizimin e ligjit të zonave të mbrojtura, përpara se të niste protesta qytetare. Ishte kërkesë e Parlamentit Evropian dhe unë e kam sjellë pikërisht si reflektim e asaj që kuvendi mori angazhim me rezolutë që do të zbatonte rekomandimet e Parlamentit Evropian. Në fakt është i vetmi projekt ligj në kalendar që nuk ka një datë se kur do të shqyrtohet nga ky kuvend, që në fakt është një nga kërkesat e protestuesve, është një nga kërkesat e qytetarëve për të mbrojtur zonat e mbrojtura në Shqipëri, për të mbrojtur trashëgiminë natyrore, trashëgiminë kulturore, për ta mbrojtur atë për brezat e ardhshëm. Dhe çfarë bëni ju? E lini pa datë dhe thoni hajde miratojmë kalendar për gjëra të pavlera që nuk i shërbejnë interesit publik. Këtu ka çështje themelore, se si është kapur shteti nga një grusht njerëzish, se si kanë miratuar që nga ligji i investimeve strategjike, tek paketa e maleve, tek porte turistike, tek korporata shqiptare e investimeve, tek ligji i zonave të mbrojtura, tek ligji i trashëgimisë kulturore dhe muzet, të gjithë një paket si ta marrim Shqipërinë dhe ta trajtojmë si plaçk. Përgjigjuni realitetit. Realiteti kërkon dorëheqjen e Edi Ramës. Realiteti kërkon një qeveri tranzitore. Realiteti kërkon një parlament që miraton shfuqizimin e ligjeve kundër interesit publik. Realiteti kërkon një parlament që nuk i anatemon protestuesit, që nuk i numron ato me syzet e miopit, por që i numron me syzet e realitetit. Qindra mira në shesh, të cilët kërkojnë dorëheqjen e Edi Ramës dhe shfuqizimin e atyre ligjeve që e kanë trajtuar Shqipërinë si një plaçk. Të nderuar deputet, nëse besoni se mandatet tuaja vijnë nga vota e qytetarëve, përgjigjuni atyre. Nëse besoni se mandatet tuaja vijnë vetëm nga vullneti i Edi Ramës dhe nga parat e oligarkëve dhe kriminalëve, mos ju përgjigjni qytetarëve, por do t'ju përgjigjen ata juve. Do ta merrni përgjigjen siç po e merrni, siç po e shikoni çdo ditë më shumë, çdo ditë më të vendosur, çdo ditë më të qartë në objektivat e tyre, çdo ditë janë atje për të kërkuar shëndet, për të kërkuar që kjo qeveri dhe kjo makutëri, kjo sjellje harbute duke shkel kushtetutën e Republikës Shqipërisë, duke shkel rregulloren e kuvendit, duke shkel interesin publik, duke shkel interesin e brezave të ardhshëm, e fëmijëve tanë të ndaloj, sepse do të shikoni atje në fakt portretin më signifikativ të protestave ndonjëherë në Shqipëri. Fëmijët, brezin e ardhshëm, ata fëmijë të pafajshëm, që duan një Shqipëri më të mirë se ajo që është sot, duan një Shqipëri e cila patjetër të jetë antare e Bashkimit Evropian me standardet e Bashkimit Evropian dhe që investimin e vet më strategjik